Qetë prezidentë s'ka shkaj, qetë ka Hallo? Ja? Ja, ich bin Gjyla. Wo bist du? Oh, Sevdije, më fal se menova që ka thirrë dikush prej Gjermanisë me na shpreh ngushllime për Kreshnash. Pse nuk e tjena? Po ka të sa hidi, e kanë një sot pa, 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 po. Oj, Sevdi, më fal motra jam se shtash me bëj gati drekën, se ka më ardhë shumë njerëz me po, shumë xhemat, hajde, hajde timi ma vonë, hajde, ciao. Disco, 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 jam disponu, jam disponu. Agji man, a thua ka pshtu plisi man? Po ashtu në Zoti evlat, e pështën edhe doktori. Po e kom një ndjenjë të mirë se. Hajde, hajde se mirë është të shkojnë më ski. O, Agji man, aj, duhet me pshtu Agji man, se e kalon edhe kafiqin në gjys. Që kafiqin? Po lemër atë kafiq një herë. Përmledhu më në lallë. Shtina trun fijoka, jena për Sahitin këto, le ma kafiqin tash. O, Agji man, tash ta ndroj temën, se po du, na. S'ki faj me mizën, po tutesh, po mos e tut se me tut s'ndreq kur gjë, po. Ha, din çka? A din që shanca s'ka Plumi me vra Sahitin. Gofja i Sahiti që e njone, Sahiti ka me vra Plumin, besën për të japi. Më falni, deshta me pyet ku A jo, po të lutem, më falni jo. Të lutem, më falni jo, se i kom veç dy fjalë. Që penisi obligim e njerëzore me t'i thonë. Nuk ka fjalë që mund të më ngjyros sakrificën, punën e juaj. Faleminderit që ekzistoni. Ti mundesh me më thonë që jo kjo veç profesion, po jo, kjo i kalon kufit e profesionit. Se e leni familjen, nuk jeni natë as nuk jeni ditë, edhe jeni në shërbim të i popullit. Faleminderit edhe njerë. E tash mundeni me më tregu, qysh e kom Sahitin. Më fal miq, unë jam furraxhi. Furraxhi? A, mos je doktora? Jo, furraxhi. Aha, ani, më fal që edhe për juve i kom të fjalë. Edhe juve jo lumt, se ju natën pjekni bukë, që populli ditën me i pas, jo lumt. Jo lumt, po çka duhet? Faleminderit, jam të shku, një koleg e ka sos dorën, jam të shku Me po, me po. ani, hajde inshallah të bo kolega ma mirë. Faleminderit, inshallah ti zotnia që Po, Sahiti, Sahiti. Edhe ati inshallah i ka Faleminderit, s'lum goja. Hajde, djali mi. Qele shkoni, punëtor, pej furrës, drejt me po, dostin. E, mërë milet. A kimi po. Wow. Wow, Agji man, çfarë rasti ralla. Njeriu që i punon në dy profesione të njëjtën kohë, të ndryshme. Furraxhi edhe mjek. Wow. Wow, Agji man. No comment, definitivisht no comment. E vërtet, no comment. Për një me no comment. Çdo mëngjes, kur diellin e shoh, dua që zemrën time të ma ngroh. Ti, o ti, ëndrrën ma vrave. Ëndrrën. Ma vrave. Shko, ik, zhduku nga koka ime. Mësus! O pse se ka ndodhë, se ka ndodhë, se o O, më falë bre Qylfo, më po gjenova kur e po karriken, zotit losh, nashe më së mërzet. Kofsh nashe dhe ti, për hajrë dhe ti. O, o, mësus, më falë se u habita si më kom po me një dozë muzika e modhe, ke e po habita, diçka. S'ko problem bre Qylfo, atë të për njeri i madh u kon, e kum çmue. Po, po, e vërtet është humbje e madhe për neve, për këtë Kosovën. Po e gjile, mësus, e gjile, e kam E vërtet. A ta bëj një kafe, mësus, të mirë, ja. Ma atë bre Qyl, ma ma një të pimë për shpirtin e tina. A, mësus, oh. Eh, qashtu, u të lumshin durt, oj motër, se pasha zotin nuk kum po shumë mos me e ni senin, as gjilponën, as shumë durt e leta, bre. Qashtu miq, pusho të një herë na vim prap. A, një anë unë qëto jem ju pres, po vjefte me nejtë edhe pak. Kam edhe pacienta tjerë, miq. Pa e di që unë jam smut. Allahi, u kënaqë sa herë kënaqë. Allo? Paj. Tu më gjatë jetë edhe juve? Po, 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 unë, ma mirë jam. Po, nga zotni se unë e pe di për çka ke thirrë, po, qashtu që është kom thonë, çmimi nuk ndrron. Jo, jo, shpia është dy katëshe. Prej A-s deri në Zh i kom porosit mobilet në Dream Home. I ka 13 ari të rrollë edhe është në pozicion shumë të mirë. Çmimi i funit është 100.000 euro. Çka dush tjetër folim, për çmim mo nuk flas. Edhe ngo, ngo, ngo veç pak. Sonte du ma dhoni përgjigje mundësisht se nesër kom udhëtu dhe s'kom kohë mu marrë mo me këtë punë. A, hajde, hajde me të mira. Ua, dashamirë. Allo. Urdhë? Guten Tag. A je mirë? Që në më jem gjallë jem, qysh je ti? Mirë, faleminderit. A mon pushove naj tro? Po, po, e më falë se nështë të pengova, po... Jo, vëllai, unë të nejtë kesh me dy motra që të tënë ditën të krytë knaqem. A, një mirë shumë, po e pata një telefonat me rëndësie, nuk pata qare pa e qelë telefonin. Ta niva telefonatën edhe... Keshtu e ni besedën edhe më le përshtypje shumë. Po. E doshta me fol pak ma, po... Hej, Haxhiman, Haxhiman qu se... Po qu ma shpejt se erdh doktori. Kush, kush, e? Doktori. Haxhiman, a të foli unë me to, se po kam qef. Ha? Jo, jo, unë po foli me to. Hajde unë, hajde. Okej, e, doktor Sabona e mirë qysh je? E, Kështu, e, e, na, unë dashta më ta bo një pyetje ty. E, O doktor, ka zona që është plisi ma në është mirë, o doktor, ai s'do jo, e të kem gjuaj, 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 gjuaj. Gjuaj, Po kërkoj folje. Nuk ka dert e kuptoj. Që co, miro, miro, miro. Po, ani që zonë, më qilo, ata më Si mund t'ju ndihmoj? Mirë dita. Mirë dita, unë. Falë se është djali pak i shqetësuar. Po e kuptojmë. Po, na jena familjare të Sait Barutit. E kena pru këtu, i ka marrë do plak, s'po di një, a dy edhe veç po na intereson gjendja qysh është se. Po, hala pacienti s'kena është Sait Baruti, apo? Po, po, Saiti. Po, Saiti, apo që, Sait Baruti është jashtë rrezikut për jetë, është gjithçka në rregull, vetëm që ja bëj edhe një kontroll të vogël edhe po ju informoj mbrapa. Kështu që mos u bëni merak. Faleminderit shumë. Me të mira, ditë të mirë. Faleminderit. Thanks shumë. Më fal, kush jeni ju që të informoj mbrapa? Unë jam. Sheq Baruti. Sheq Baruti. Familjar. Po, do e informoj e kthejmë. Faleminderit shumë. Me të mira, ditë të mirë. Faleminderit. Haxhi man. Apo she. Apo gjyshta rrezik, Haxhi man, rrezik, Haxhi man. Haxhi man. Kaj bre, kaj, kaj, qashtu, kaj, kaj, shumë, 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 kaj. Kaj, more tash. Zot, zot, i thot njeri, shuj, kon, kaj, shumë. Ja, je nonëshe a gjashtë, ty bene të njeri, që amo me një. Faleminderit Gjyl, se kafja shumë e mirë kokë. Thash, kafja shumë e mirë. Desha me të vetë. Vallai, lebre po para se me dek, a unë kuna i sen, po e shumë i shnosh u doke. Beso mësus, njëherë i ka dhimt shpina, ka thirrë Primoflex e ka porosit një dyshek. Edhe kurrë mo nuk u ankue. Po, zoti deri çto kish tha. Shumë ka me na mungu. Këshillat e tij. He, sa ka bajt për këtë vend. Është humbje e madhe për krejt shqiptarët kudo që janë, për rajonin edhe më gjerë, edhe Ballkanin që e rreth me Evropë. Beso. Veç hallall koftë ty Gjyl se shumë e ke majt veten si burrnesh. Duhet mësus, unë jam gruaja e sheqës. Nuk duhet askush të m'i sheh sytë Lotët në sy, qështu, më ka thonë sheqa. Lumë, oh. qashtu është. Kur do më martu me Lilitën? Më mësus. Po, me Lilitën ju dukni shumë mirë, a di çfarë çifti jeni, çift ideal. Jo, me ty, s'më muj m'u martu me Linditën. Po pse more, po ti dush m'u martu se nuk jetohet vetë. S'ka mo, more. Ka dole more mere vetën, bënu i fort, bënu i fort. Mirë e ki Gjyl, qashtu duhet, se njeri duhet me majt veten. Po, po, edhe plus e ki atë vllaun tan Idrizin, e ka lëni mirë me njoni tjetrin. O mësus. Mësus, ata që të lanë? Jo, për që se kam dem, po... Kështu është puna. Idrizi e ka morë Linditën, edhe një për shpije, edhe është e dyta herë që pe merr grunë teme. Pa të që shërë. Pasha zotin Sait, unë nuk e di çka me shtu veç që situatën e shtëpisë e kam pak me urgjencë. Qështu u konë kismet e burrë? Ajo, është problem pak se unë nuk jetoj këtu edhe kom ardhë veç për shtëpi. Mujsha me shit shtëpinë, nëse është kismet edhe me ikë menjëherë se më presin punë tjera. Qyre, a po do me të kallzu drejt diçka? Unë jom ardhë pej Gjermanisë në Kosovë, në vendlindje, veç për me bo investim edhe me i shti nja 10 veta në punë. Secili e ka tash qëllimin e vet. U konë qashtu kismet me më pas thonë dikush, që ki me gjetë, qësi veni, qashtu qysh po lyp, isha pre. Qashtu e çoi Zoti ke kismet, prema çmimin edhe mos të zgati manena. E po më kushton sinqerisht se Pse? unë veç jam tu folë me njeri, në pazar me. Qysh je tu folë, bre? Në pazar me njeri. Po çfarë pazari bre? Jo, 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 ti pazar hiç. Preje çmimin edhe qikaq. Më Sait, uh, sinqerisht po më kushton. Uh, unë dona me thirrë njerin për korrektësi, dona me thirrë në telefon, Jo, jo. me kqyrë çka po më thot njeri, edhe Apo, kthehena të kallzoj ty. Që telefon leje qitu, kqyre mirë në sy Sait Blisin. Unë e ta niva muhabetin telefon, kur i the 100.000. Mm. 130.000 i ki pi Sait Blisit edhe preje këtë punë. Mos ma presh. Sait, nuk ma ban ndërgjegjja, mu si rra, mos me thirrë edhe një herë njerin telefon, po, edhe me ditë çka po më thotë. Kogja, po më dokesh burrë i fort. Mu mas pari po m'vjen mirë që je i sinqert. Që si burra të kish pas Kosova edhe nja dhet vetë na Gjermaninë e kishim marrë. Mu po më pëlqen që paske mrena në shpirt sinqeritet. Edhe po obligohesh me thirr njerin. S'ka nevojë ti me thirr hiç, 140.000 preja. Kqyrëm n'sy dhe preja. Mos ma prish. Sait, një sen po e vrej që kurgjo në jetë nuk ndodhë rastisht. A pe sheh? Për hajr të koftë shpia. S'ka të masador. Jeta është e lumtur kur atë e gëzon, por është e hidhur kur ajo të mundon. Për hajr të koftë edhe ty, e ishalla e sheh hajrin. Hajrin ja pafsh edhe ti. E hangsh pej pej këtyne pare me krejt familjen e ishalla Zoti ta mush shpinë e ta bën qysh ki qef ti mas miri. Faleminderit shumë. Rrnofsh. U, hajde doktor, a mujta u lodha. Qe qëtu pak po bojmë biseda. U kon pak i rëndë, po amo shpirtin e ka pas shumë të mirë. E ka dash tjetër. E ka pas qef gëzimin, haren. Fëlkesha, laga, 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 laga. Edhe u kon i zoti, vallaj. Valla, ty të ka dasht fort. Qysh po menen? Kur ju shisha juve dyve bashkë, a di qysh ma qeke mollin? Si Romeo e Gjyljeta. U Zoti të vraftë. U Zoti të vraftë. Pa di për çka e të fol Zoti të vraftë. Pse moj Gjyl, po kë kompliment ke? Po çfarë komplimenti më në qipet një shesha këti bira bira të bën. Sheqa, dhe shpirti i tij nin. U, u të thoftë goja të thoftë, që më po bësh me fol kështu? Sheqa tash është me engjëj, ishalla në xhenet. Po t'ja po më në që dek sheqa? Pse, kush? Po nuk u dek sheqa, po sa jeti më në dek? Për një bja, për hajr, për hajr. Më që më në Zoti të vraftë, sa jeti u dek po të për hajr? Po unë më ju gëzova për sheqen. Ngushllime, për Sahitin. O s'ka pas faj Lindita si të kalon. O beter, o beter, o pus. O, o, ku, ku çfarë? A, doktor, a jam mirë, a pe nin zemrën? Se jo në sen, po pak sytë po të me moje. Merr frymë? E kom pas një doktor në Gjermani, u kon një farë kardiolog e Rudolf Gehmichte, i Münhenit. Edhe shkova me kontrollu zemrën, hajtë thash të kqyri. A di qa më tha doktore? Tha, për qëtë zemër, tha që e ki, tha e paske si të kalit, tha të garantoj 100 vjetë, garanci më. Amo, tha, mos harro se qëtë zemër, tha, më nështë me plas për 3 ditë. Do me thonë, kur ki stres, stres, stresit, tha... Sa e si topi. Për një me? Po, vetëm vazhdo kështu, pusho. Rrnofsh. Edhe analizat mirë kanë dalë. Shyqyr zot. Vetëm dy net dush me qëndru këtu, në spitalin tonë. Po sha zotin po të kallzoj drejt, sa për jo dy net, po një javë ditë që të më ki mu pik pidak, edhe u kënaqa, më atë po më bëjnë respekt, po kalojna mirë, majna bosin në shtëpi. Po më vjen mirë që po të pëlqen shërbimi jonë. A kisha mujt bre më fal se ndoshta se shërbimin e keni shumë të mirë, po po kam nevojë be kisha hongër fli. Jo, fli sa herë këtu s'ka. Këtu vetëm ushqimi i spitalit, motrat shërbin, fli s'ka. Po se do po do se do mirë ja ki mirë. E duda kisha mujt me hongër ai dod. Sa herë vetëm ushqimin e spitalit. Ani vlla, ani tamam puna doktor. E ki edhe një vizitor jashtë që po pret me ardhë me të vizitu. A ish pllavusha zë shkone? Me një kapele në kry, Sheq Baruti pi thëshin. A, kush e jami? Po, që po pres me... me, me, Ani dhe sa të thirë, a të dhezim cigare? Jo, kur qysh. A Jo, ma se, ai gare, po, jani, jani. Pusho, për dy net del jashtë. Shko therë ma të kushën se shesha kush e jami jam. Kështu që vetëm vazhdo qetë. U kryu në komet nguku me pushu që to, a që të kushën tem, po të kallzoj gjë më ti se kam fart, fart, fart jena ide familjare, ma gjak jena.